Në rubrikën si grua sot kam një vajzë kampione, një nga ato njerëzit që unë ta konsideroja me vullnetin më të hekurt. Është kampione absolute e Shqipërisë në bodybuilding. Me shaka, siç më thon mua shpesh, do ta pyes nëse e ka bezdi apo jo, do ta quaja një grua burr. Loris Morina, faleminderit që jeni natë me Aulonin. Faleminderit Aulona për ftesën. Jam shumë e lumtur. Kjo që thon mund tash? Tu unë e dëgjoj shpesh për veten time. Je bërë si burr. Fare, nuk më bezdis. Të ndërtën nuk më bezdis. Por që kush më ka thënë një herë si burr i vogël. Po sa ju nuk më bezdiste, për Zotin, burr i vogël. Po nuk më bezdiste fare të drejtën. As në fillimet e tua, se tani besoj që ti je mësuar, po. Kur ke nisur këtë sport? E kam nisur në 2016-ën. Edhe ja ku jemi tani. Më trego pak, ç'të shtyu të shkoje drejt bodybuilding? Po, trajneri im në atë kohë, Abdul Fawaz, nuk e di ç'a patë kun, që i pëlqeu ndoshta konstrukti trupit, a ku dëgjon edhe ma sugjeroi. Okej, okay, thash un, po e tentoj një herë. Edhe u futa, thjesht të shkoj ku të shkoj. Okej, okay, do ti që erdhi gara e parë. U ndjeva mirë. Pastaj thash, ku mund të shkoj trupi njeriu dhe mendja e njeriu më tepër. Edhe vazhdova, nuk po ndaloja dot, se ishte diçka që ma kërkonte trupi, ma kërkonte vetja ime, ma kërkonte mendja, çdo gjë, nuk është e pamundur. Një herë që e fillon, se ndalon dot më. Përpara se të nisje konkurimin dhe garën, ti sa kohë kishe që merreshe me palestër? Se jam marr asnjëherë me palestër. Domethënë, seriozisht? Po. Ti nga hiqi vajte në skenë. Po, un bëja servitje gjithmonë, dila nga liçeni në kushte shtëpie dhe kam përmendur shpesh të fije, se edhe në kushte shtëpie bëhet trupi, sepse unë e kam bër. Edhe deri atëherë nuk e dija çfarë ishte palestra. Ishte hera parë që futesha në palestër. Mund të kem qenë diku te 20-21 vjeç, diçka e tillë, dhe pendohem që se kam nisur më shpejt. Po unë gjithmonë kam pasur një trup shumë sportiv. Sepse gjithmonë e mirë mbaja, nuk kujdesesha shumë, nuk e di, që në adoleshencë. Sa kujton nga gara e parë? O, kisha shumë emocione, sinqerisht. Madje jam mbyllur një javë në shtëpi pas garës dhe s'dola më nga shtëpia. Aq emocione kisha. Nuk ta shpjegoj dot, ishte, domethënë thash, po tani ku do, ç'a do bëj? Kisha shumë. Ishte si nuk e di. Pastaj mora veten, e mblodha mendjen dhe thash Loris, vazhdo në rrugën që ke nisur, edhe bodybuilding pak të është një sport shpesher i paragjukuar, dhe mos në Shqipëri. Ka pasur një paragjukim të tillë nga familja jote, nga rrjeti jote i afërt? Çfarë kanë thënë kur e morën vesh? Sinqerisht asnjëherë. Ta them sinqerisht, madje më kanë suportuar shumë. Mamin e kam fan sentime më të madhe. Ajo madje në dëgarat e mia që kam bër, ka qenë prezente aty. Di çfarë më tha herën e fundit? Loris, shi breshër bor të bjerë, unë do vi të shikoj, tha, nuk mund ta lë dot. Edhe erdhi, ishte aty me mua. Jo, i kam shumë support. Në çdo gjë që unë bëj, në çdo vendimarrje time, janë aty për mua. Ti e the vetë që është një sport që kërkon shumë përgatitje fizike, por mbi gjitha kam përshtypjen kërkon shumë përgatitje psikologjike. Shumë përgatitje psikologjike. Si ja del, dhe ka pasur momente ku ti mund të jesh thyer për pak? Po. Me më tregon edhe këto anët pak të dopta, se boll e fortë e fortë. Po sigurisht që po, ka pasur shumë momente kur sidomos vinte muaji i fundit që ishte, o zoti i madh, nuk ta shpjegoj dot. Ishte shumë e vështirë, bëhej shumë e vështirë. Domethënë, kalonin muajt, ditët, javët drejt përfundimit dhe bëhej akoma dhe më e vështirë. Sigurisht ishte në atë fazën që doje ta lije gjithçka, sepse zduroje dot as mendorisht as fizikisht, çdo gjë dhimbte, çdo gjë uloriste. Por që thoj, se vazhdo dhe pak, se je drejt fundit, vazhdo dhe pak. Dhe për ato 3 minuta sken, bëhet e gjithë kjo përgatitje e madhe me muaj të tërë, se nuk nis thjesht 3 muaj para. Tjetër. Po 3 muaj para është pjesa më intensive. Që futesh në përgatitje. Po ama e kemi gjatë gjithë vitit. Si është përgatitja jote? Më trego pak gjatë gjithë vitit. Stërvitje, ushqim, pushim. Kjo është përgatitja. Bën dhe pushim, domethënë. Pushim gjumë, domethënë. Nuk ka pushim stërvitje asnjëherë. Asnjëherë. Po, maksimumi sa më gjatë që ri pas stërvitje, që kanë ndëndur pas stërvitje. Ja, këtë garë kam ndëitur që kur mbarova garën e Serbisë. E deri tani që po ne po flasim bashk, jam pas servitje. Jo. Po. Dhe ma dje sot trajneri im, Armand Marku, më thaj që... Ej, gotë. Ej, që po bën Loris, urgent futu në servitje, se ka kaluar shumë, ta mua. Së mund të vazhdo shkëshu, se po vjen vera. Po pse? Pse? Po sepse, a je di... Jo, pse ti, po ti e po është të nga shumë, po. Se unë doja pushim.
Po, sepse e ndjeja që ishte momenti për pushim, ndjente trupi që doja pushim. E kisha sforcuar shumë veten. Gati që kur dolëm nga karantina, e deri tani nuk kam bërë pushim në asnjë moment. Fare, nga servitja, nga regjimi ushqimor, nga puna, nga asgjë, domethënë. Edhe ndjente trupi që kisha nevojë, edhe mendja mbi të gjitha që kujdesu çik për veten Lori, se ke harruar veten, ke harruar të jetosh tash. Edhe mos gjithmonë se ishte gjithmonë fokusi servitje, servitje, palestër, punë dhe për veten zgjele pikë energjie në fund të ditës. Por që tani do kthehem prapë se jam më e qetë mendërisht edhe fizikisht. Ti e përmendë kampionatin në Serbi, mbasi u shpallë kampione bodybuilding në Shqipëri më njëherë vajtja në Serbi. Ishte pjesëmarrëtë e parë në një kampionat ndërkombëtar? Jo. Unë kam marrë pjesë në Serbi, ky ishte viti 4 që merja pjesë. Ah, okay, kam marrë pjesë te 3 vite të tjera rresht. Edhe çfarë kishte këtë vit ndryshe? Ishte organizimi shumë i bukur, edhe nga federata jon ishte shumë organizimi i mirë. Gjithë sportistat mbështesin njëri tjetrin, suporti jashtëzakonisht i madh që në atë momente ishte shumë i nevojshëm. Ishim aty për njëri tjetrin. Organizimi, lyerja e trupit me boj, çdo gjë, domethënë, fjalët që i thoshim njëri tjetrit, inkurajimi, domethënë, ishte shumë i mirë. Edhe federata bëri një punë fantastike. Dhe me këtë rasti i përgëzoj dhe i përshëndes. Megjithatë, ti nuk dole me një trofe. Nuk dola. Te erdhi keq? Sigurisht që po. Nuk po prisja trofeun, por të paktën ndoshta prisja diku top 5, ndoshta top 3-shin, por që nuk ka problem, sepse gara ka gjatë gjithë vitit edhe unë nuk mërzitem. Unë mendoj që kam ende shumë për të arritur, ende shumë për të dhënë, kështu që ende s'kam mbaruar. Ndoshta këto janë sprovat që për të arritur atë majën. Pse prisje shumë dhe pse mendon që nuk more atë që prisje? Kisha punuar jashtëzakonisht shumë. Shumë kisha punuar. Dhe njerëzit që më kanë qëndruar mua pranë e di sa fort ka punuar Lorisi. Sa ka sakrifikuar Lorisi në çdo aspekt të jetës së vet. Edhe prisja shumë, por gjithsesi unë nuk mërzitem se në pas garës gjithmonë njeriu bën një analizë me vetën e vet. Ulet edhe e mendon edhe del në një përfundim që mos u mërzit sepse këto janë eksperjenca shumë të bukura, sepse unë nuk është se dola pa fitore. Unë gjithmonë fitoj me veten time. Patjetër. Gjithmonë fitoj, nuk ka gjë që që mund ta bëj dhe mos fitoj diçka. Mund të jetë një eksperiencë e re, mund të jetë një shoqëri e re, mund sepse njohëm edhe shumë sportista shumë të mirë nga rajoni dhe është që shumë e bukur. Mendon që në atë top 5-in u fut dikush? Ja, nuk e di. Që meritonte më pak se sa ti? Nuk e di. Do mirë si mendon ti. Nuk do ata në Serbi nuk do na shohin, ëh, kështu që nuk do ta mendoj fare. Ndoshta mund të ketë qenë dhe kjo tjetra që ndoshta e kanë merituar, as nuk janë të dy anët e medaljes. Po patjetër. Por që gjithmonë unë e di sa jap, kështu që e di çka kisha sjell në skenë. Por që ishte vendimi i juristit, nuk mund të... Si bëhet vlerësimi? Se asnjë nuk e kam kuptuar tamam. Po vlerësimi bëhet me anë të pozave, vlerësohet çdo gjë tek një femër, simetria, muskulatura, mënyra se si pozon, ngjyra e trupit, flokët, make-upi. Ashtu edhe flokët e make-upit. Çdo gjë. Ke pik për çdo gjë. Mënyra, domethënë ku gabon, a gabove te ndonjë pozë, op, ulen pikët. Nëse ti je perfekt, sa më pak pikë kesh, aq më mirë është. Sa më shumë pikë, normalisht. Patjetër. Nuk është mirë. Sa zgjati 3 muaj më the faza para përgatitore ajo. Po, fillova që në, domethënë, fillova që në janar përgatitjen, po që filloi më intensivisht, më fort u shtrënguan gjërat, shkurt ka qenë, deri në fillim 2 prill që ishte, po. Nuk e ngrën asnjë çokoladë? Asnjë çokoladë. Asnjë katror fare. Asnjë kaq. Asnjë aq. Asnjë mbërthyrje asgjë. Asgjë. Këto harroj, këto mund t'i shikoj vetëm në Instagram duke bërë scroll. Kishte momente që tu ndoheshe? Po, ishte një fazë që vinte një fazë që kishte shumë të kapte dëshira për të ngrënë. Është faza, s'ke çfarë bën. Unë pyes për ëmbëlsirat nga shkolla. Por në ato momente çfarë do, çfarë bënte Lorisi? Hapte një libër, lexonte. Mund të hapte një dokumentar, shikonte dokumentarin. E humbisi mendjen me gjëra të tjera. Kemë pëlqeu kjo. Pra vajzat e djem, nëse ju vjen mendja për çokoladat ose për ëmbëlsira, mos i mendoni më, merrni një libër, hapni një libër, lexoni dhe ishni mendjen nga ëmbëlsira dhe bëni gjë të mirë për ushqen e trurin. Po. Më pëlqen. Sepse është ndryshe përgatitja jon për kampionat. Në momentin që ne mbarojmë kampionatin, filloj me mund të
fusim ushimet e tjera në regjimin tonë ushqimor, por gjithmonë avash-avash. Edhe trupi i merr përsëri ato vlerat ushqyese të munguara. Po, megjithatë, por që nuk kishin të kur e mendoje që ti e dëshiroje ai shumë diçka, një çokoladë apo ku diun një ëmbëlsirë në ato momente, pas kampionatit dukej nuk e mendoje më atë gjë. Sigur kishe ikur nga mendja. Kishe mundësi ta haja, nuk e doje më. Po, kisha mundësi ta haja dhe nuk e doja më, dhe nuk e kuptoja se vjen gjithmonë kjo faza që ai shumë e kam dashur tani se dua më. Normalisht gjërat e ndaluara janë gjithmonë ato që na joshin më shumë. Po ku bëhet fjalë për meshkujt, nuk e di se ti ke një partner në krah. Sigurisht që kam një partner. E ke një partner në krah. Ndihet ai i mbrojtur nga ty apo i rrezikuar nga ty? I kemi nda rolet. Ai është të mashkullit, unë jam femra. Nuk. Merret ai me palestër? Jo, ai nuk merret me palestër. Fare. Okej, këtu. But he has a big brain, so. Okej. Do të thënë jo, pse ti bie kesh, njëra ka muskujt, tjetri ka trurin. Ka trurin. Është e bukur, më beso, është shumë gjë e bukur. Jo se s'ka dashur të futet në palestër, se gjithmonë e kam shtyr shumë drejt palestrës, por ka qenë shumë i ngarkuar me punë dhe në pamundësi e ka shtyr për një moment tjetër. Megjithatë mua më duket pak e për të përgëzuar, po dhe shumë e çuditshme, sidomos në Shqipëri, ku meshkujt bëhet vërtet shumë për të përgëzuar, që nuk janë as vetë pjesë e botës së fitnessit, të kenë në krah një kampione bodybuilding. Edhe më kupton njerëzakonisht shumë, edhe për këtë jam njeriu më me fat në botë, sinqerisht, mos ta kisha. Domethënë, ai person ka parë Lorisin në çdo fazë të vetën, edhe kur ka qenë me nerva, kur s'ka dhënë asnjë shenjë që thjesht mund të kem shkuar deri në ignorim. Po. Qisesi. Uria ti bën të vetën. Uria bën të vetën, nuk je vetvetja, por që ka qenë aty, nuk më ka lënë asnjë moment. Madje më tha para çaj ditësh dhe në garat në vazhdim, unë jam gjithmonë prandeje që të vi dhe të suportoj. Kjo është me të vërtetë shumë e bukur edhe një bravo. Përveç atij nuk e di asnjëri tjetër se çfarë do të ishte një nga gjërat më të bukura që mua më pëlqen shumë dhe në këtë rubrikë si grua, pikërisht kur japim të mesazhe të tilla nga gratë edhe për burrat, sepse Shqipëria ka nevojë që gratë kuptojnë që partneri që ka në krah nuk duhet të jetë ai që i pengon të arrinë ëndrat e tyre, por duhet të jetë ai që i mbështet. Edhe kur ëndrat mbase nuk përputhen me të njëri tjetrit dhe nuk kapse të përputhen, fakt burrat duhet të jenë gjithmonë aty për të mbështetur gratë dhe partneret e tyre. Kjo që është shumë e bukur. Sinqerisht, unë kam nuk paraflas për këtë pjesë të jetës time. Edhe është hera parë që po flas kaq hapur. Të falenderoj. Dhe sinqerisht po e bëj me ti këtë në këtë rast, por që ndihem mirë të flas me atë person. Dua që njerëzit e shohin Lorin si shumë të fortë në çdo aspekt. Por është mirë që nga njëra anë edhe ta shfaqim ta anën tjetër se çfarë kalon Lorisi si sportiste në këtë rast. Po momente kur ai mund të ketë thënë, mbase edhe në fillimet tuaja që shikoj se po të bën dëm ose nuk po të shoh mirë, po, hiq dorë. Po, e ka thënë. Nëse do zgjidhja sportin para shëndetit, tha, sigurisht do zgjidha shëndetin tënd sepse nuk më intereson trofet e tu, më tha mua. Sinqerisht shumë rrallë, nuk më intereson trofet e tu, më intereson ti. Por që ti e ke zgjedhur, unë të kam njohur duke e bërë këtë gjë. Okay, i njohur po, më brapa, kur ti... Po, unë vazhdoja, unë sërvitesha për kampionate, vazhdoja, bëja kampionate, kur jemi njohur, këtu e 3 vite para. Edhe më ka suportuar në çdo vendim të timin. Por që është kundra, se është sport që kërkon shumë disiplinë, jashtëzakonisht, një përgatitje shumë të fortë. Po si e bëni për shumë gjatë periudhës kur ti je me për të përgatitur për kampionat, për të dalën që nuk besoj ha dot një dark, nuk pi dot. Po kjo ka qenë më vështirë në këtë kampionat, që zdilnim dot, nuk bënim nuk shijonim dot asgjë sepse unë isha ka. Edhe kur dilnim do merja vaktet e mia me vete. Do merrin filetën me vete. Domethënë nuk më linte disiplina ime, nuk më linte që të devijoja, domethënë. Po që e kam mirë kuptuar këtë pjesë. Edhe kjo është shumë e bukur. E kam mirë kuptuar shumë. Qëllimi yt, madje të them diçka, kur unë mbarova kampionatin, më tha, jam i lumtur që Lorisi u kthy, e tha. Jam shumë i lumtur. Por gjithsesi, unë do jem përsëri aty për të të mbështetur në çdo gjë dhe në kampionatin tonë të ardhshëm do shkojmë bashkë ta bëjmë kampionatin, të jem mbështetja jote, më tha. Edhe unë jam shumë i lumtur për këtë pjesë. Edhe do të jesh i lumtur deri në shumë fat. Qëllimi i radhës që i ke bën vetes, synimi që ke? Mbahen shumë kampionate gjatë vitit. Nuk është se kam vendosur ende se çfarë kampionati dua të bëj, por që në momentin që do vendos, mendoj që do jetë
diku në rajon kampionati dhe të jetë të ofroj kartat pro. Kartat pro janë professional. Në momentin që ti merë kartën pro, je profesionist. Por që duke parë, duke bërë, duke i studiuar kampionatet që do mbahen, se ndoshta tani s'është momenti që unë të futem përsëri në përgatitje, mund të jetë vitin që vjen ose mund të jetë nga shtatori, si dihet kur, sepse s'dua të jap një përgjigje vendimtare. Po. Se si dihet si shkon. I ke bënë një limit vetes tënde në një deadline, pra që deri në këtë moshë do vazhdoj? Nuk ka deadline, nuk ka deadline, Aulon, se për sa kohë mund ta vazhdosh këtë sport, s'ka deadline. Kam parë mama me fëmijë që e ndiqnin këtë sport e bënin. Madje edhe aty takova shumë femra që e bënin këtë sport, që ishin me familje edhe vazhdonin edhe e bënin këtë sport. Një nga femrat që unë takova ishte e huaj, ishte diku te 50-at mos gaboj, po. Wow. Ishte një kategori women's physique edhe e bënte këtë sport. Gjë më e bukur më thosh. Deri 50 vjeç Loris. Në mos u shoh. Deri 80 vjeç Loris e shoh. Do vazhdoj. Në sken, faleminderit shumë. Ndërkohë që njëta këshilla që ajo padyshim i zbaton për veten i ndan dhe me klientet e saj edhe lum kush ka fatin që të stërvitet me ty. Edhe un kam fatin që stërvis njerëz kaq fantastik. Edhe jam e lumtur që mund t'i ofroj diçka nga eksperienca jote, nga eksperienca ime. Të gjitha nga ky vullneti që ke, nga ky gjendja e mirë psikologjike, që është shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme vërtet. Faleminderit shumë që ishe natën me Aulonën. Faleminderit edhe. Do të kem sërish këtë herë si kampionate ndonjë si kampione ndonjë kampionati ndërkombëtar, okay? Uroj. Ma faleminderit, shumë ta premtoj. Publicitet kthehemi pas pak.